Po, si që thatë edhe unë atë pyrje të këti emisioni, atë tjetë është emocionale, por jo që do tjetë dhe një rëndësi që dhe mos për Kosovën, pasi që ata tashmë janë mbyllur për kualitimin e Kosovës për Europianin e Ramës, por do tjetë interesante që të shojmë për herë të parë, në fakt, Graniçaka ka qenë me një ndeshje reviale, kënë Kosovë ka shkuar të si, por do tjetë shumë interesante për ta parë Gjerdan Shaqirin, këtu në Fadil Bukri pra në Prishtinë. Këtë do tjetë emocionuese dhe qka është e mira, sigurisht që keni edhe ju informacione është që te për shpejt, mund të temë, do është ta brenda të orve, apo dhe të pak të gjitha biletat janë shqitur pra për ata që dëshërujme me pakët në ndeshje. Këtë rëgën në ndështë është barometri më i mirë për që parë spite këtë. E vërtet, por... Tani në fakt këshu e rëndësishmë është, duke qënë se është ajo përbalje me 4 shqiptarë informacionin e Zvicrës, për këtë do bëjnë tifozë shqiptarë të Kosovës, do bëjnë për Graniçakën, për Gjerdan Shaqirin, apo për kombëtarën e Kosovës? Ata që janë këtu në Kosovë, të shumë gjazë dhe këtë Kosovë, po Kosovarës, shqiptarës që jetojnë në Zvicrë, të ashta nga pak do të anuajnë edhe nga Zvicra. E kemi po që edhe në atletet e tyre në këputat sportive, Gjerdan Shaqirin banë edhe flamurin edhe të Kosovës, të Kosovës, të Zvicrës, këtë rëgën pra sa të emocionuar edhe janë ata dhe që të mund përmendin apo nuk harrojnë prej ardhin e tyre. Sigurisht që dhe tjetë shumë e letë edhe në të aspekti që nuk farët asësi nga kjo ndeshje kvalitimi Kosovës, që dhe se që do tjetë, si që ka thëmë e përtejtës, paka shumë ndeshje e vlazerore. Aja që ka unë e më ndërë të tjetë, nëse më me thonë një piku, tifozët do t'kenë arsye t'jenë pak të nevrikosur janë për futbolistin Uran Bislimi, i cili ka qenë pjesë e përfasuesëve të reja të Kosovës, por që ka vendosur më pasaj të përfasoj Zvicrën. Për ndryshe që Gjerdan Shaqiri dhe Graniçaka ka rëzikun mjaftë shumë, për shkak që në kohën kër ata kanë luajtur për Zvicrën nuk kanë pasur qasa për Kosovën në këtë rast, për shkak që Kosovën kështë asë e pranuar. Kështu që në këtë pjesën e respektit, të mërështë që të pasë kanë jashtë atë shumë respekt për këtë dyshe që jam dhe për futbolistët të jam më të mirë shqiptarëve. Sa i vështirë mund tjetë për këta dy lojtarë? Gjithmonë thuhet se futbolistët nuk ka rëndësi ku luajnë, ata e kanë profesion, po prapë me gjitha të çfarë kemi parë, ne në përballjet që kanë pasur me ekipin e Serbisë, apo edhe në qëndrimet e tyre, qoftë Xhaka, qoftë Shaqiri, sa e vështirë do tjetë për ta një përballje në Kosovë, në fushën e Kosovës, përballë Kosovës? Ndikon kjo? Ndoshta për Xhakën do të jetë pak do të ndikojë, po për Xhakën e pa përkërënë dhe sa, si me thonë, ti se sa shpesh kënë në Kosovë, është shumë i shpesh në vizitat e ti në Kosovë, të familjarët e ti, që që mëndesh që të paket pak më shumë emocionalisht të parën të eshtë, por si që thate dhe ju, të janë profesionistë të vërtet e kanë të parë të vizitat e kaluara, kështë që besaj të përkërënë dhe tyre, ndështë a ju, me njështë përkërënë, këtë e kuptarë edhe vetë treneri i Zvicrës, por do të mundohen që mos të dalohen që nuk po e japin 100% që në të tifozët e Zvicrës, të cilët kanë të shumë respekt, sidomos për Gjerdan Shaqirin, por edhe për Graniçakën, edhe ka qenë edhe kapiteni. Kështë që